Rritja e çmimit të naftës ka ndikuar negativisht në ekonominë e vendit, por krahas çmimit të karburantit dhe energjisë elektrike, edhe produktet e shportës janë shtrenjtuar. Tregtarët e fruta perimeve pohojnë se ka pasur rritje të ndjeshme të fuqisë blerëse, ndërsa listojnë edhe arsyet që sipas tyre kanë çuar në rritje të çmimeve. Çmimet janë ngritur në qiell. 3 ditë, 4 ditë një mall shkon këtu. Të vish të shikosh këtu është një varfëri ekstreme. S'del njëri nga deri. Ose edhe ku kalojnë marrin gjëra të pakta, gjëra të vogla që sa për të kaluar ditën. Faktori i parë është nafta, e dyta vin plehrat kimike, e treta haku i punës. Nëse vjet janë shit 3 kuintal mall, si vjet nuk shitet 1 kuintal mall. Nga ana tjetër, rrogat dhe pensionet sipas qytetarëve janë të pamjaftueshme për të përballuar rritjen e çmimeve. Shtrenjtë janë normale, ne jemi pa rroga me invalid në shtëpi. Shumë shtrenjtë. Nuk e di, po më po pushtyke. Pensionet rriten me një paketë cigare në vit. Çfarë mund bëj unë? Filloi që na fruta perimet, filloi që na karburanti, filloi na gjitha llojet e çmimeve, këtu vazhdojnë ngrihen. Prej disa muajsh vendyn po përballet me rritje të pandalshme të çmimeve në sektorët kryesor, përfshirë këtu karburantet, energjinë elektrike dhe produktet ushqimore.